Situata e luftës në Ukrainë vijon prej më shumë se 2 javësh duke shtuar numrin e viktimave. Ju e dini, bilanci ndonjëherë bëhet i vështirë për tu finalizuar dhe për tu bërë publik, për të kuptuar më shumë. Megjithatë, duket qartë që është një luftë politike mes shtetesh dhe jo mes popujve, pasi këta të fundit gjithmonë kanë pasur miqësi mes tyre. Një prej strategjive që në fakt presidenti Putin është duke përdorur fillimisht duke pushtuar territorin rusisht folës në Ukrainë, duke parë si një mundësi për ta asimiluar gjithë vendin, një formë për ta bërë këtë gjë sa më shpejt. Por edhe ukrainësit nga ana tjetër janë shumë të vendosur për të qëndruar, për të mbrojtur vendin e tyre deri në vetë sakrifikim. Përveç marrëdhënieve mes dy shteteve të luftës së përgjithshme, ne sot do ndalemi tek lufta virtuale që po zhvillohet në rrjetet sociale. E gjithë bota është përfshirë, duke mbajtur një anë, duke komentuar, duke analizuar çdo deklaratë të liderëve të dy vendeve. Zelenski vetëm me qëndrimin e tij stoik por edhe me fotot që qirkullojnë në veshje ushtarake, ja ka dalë të shtojë pëlqyeshmërinë në publik dhe gjithmonë e më shumë kanë ndjekës që e duan. Ne do analizojmë këtë edhe marrëdhënien mes dy shteteve, ajsa mundemi në minutazhin ton me Erbi Agon, që është i ftuari ynë i parë në program, është analist i shkencave politike, pedagog i drejtësisë. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes Erbi, mirë se na erdhe. Së pari duam të dim si fillim për komunikimet që ti ke mundur të kesh me miqtë tu në Ukrainë, por edhe në Rusi, si është gjendja e tyre? Ja një sekundë se nuk dëgjohesh, pritet të rregullova mikrofonin. Po është thjesht duhet ta afrosh pak Erbi. Kështu e merr hopa, le të themi. Okej. Më mirë kështu. Nuk dëgjohemi, prit provojmë mikrofonin tjetër. 1 2 3 punon kë? Po, pozicionoj këtu. Ky është mikrofoni yt. Po, po. Okej. Okay. Asgjë, çfarë flet. Do të thoja që do të thoja që situata është pak konfuze për të dyja palët, si për Ukrainën si dhe për rusët, por jo vetëm për ta, për të gjithë pjesën e Evropës lindore dhe të ish bashkimit sovjetik, le të themi, pasi normalisht kanë qenë një familje e madhe. Dhe edhe gjeneratat e reja pas rënies së bashkimit sovjetik normalisht janë rritur duke bashkëpunuar, duke bashkëjetuar, duke konsideruar veten jo një nacionalitet, jo një kompsi, le të themi, por miq, edhe me histori të përbashkët. Ndërkohë ti ke bërë një status që ne na e tërhoqi vëmendjen edhe ke shkruar. Çfarë kishin të përbashkët pothuajse 20 vjet më parë një fëmijë shqiptar dhe një fëmijë ukrainas? Ata i lanë shtëpinë për shkollë të mesme 14 vjeç, jetuan në një çati në Bullgari dhe ndan bukën bashkë. Por mbi të gjitha, tek tuk her pas here dëgjonin muzikë ruse bashkë me shokët e tyre rus, moldav, armen, madje ata si ish sovjetik i mësuan edhe rusisht shqiptarit. U rritën të gjithë bashkë duke e konsideruar njëri tjetrin vëllezër në momente si të mira, por edhe të këqia. E nuk do ta mendonim kurrë që vite më vonë politika do ndante shtetet, tokat, njerëzit, por në zemër ata do të qëndronin të gjithë të bashkuar, ndërkohë që me dhimbjen më të madhe do të ishin të gjithë larg njëri tjetrit. Është shumë saktë. Ti ke mundur ti njohësh edhe ata edhe këta në një farë mënyrë. Për mua, si dhe për njëri tjetrin, ata nuk ishin asnjë lloj ndryshimi, sidomos në pikpamje politike, dhe jo vetëm se ishim të rinj, po sepse siç shpjegova, ata janë rritur bashkë. Normalisht për çdo antar të ish bashkimit sovjetik, gjuha ruse ishte, nëse nuk ishte rus, gjuha ruse ishte gjuha e dytë, gjuha familjare, sidomos për fëmijët, le të themi, të lindur të gjeneratës millennials, le të themi, deri në vitin 1996-1997, edhe këta fëmijë kanë përdorur shumë rusisht. Ndoshta pak më vonë është modernizuar situata, është ndarë pak dhe pjesa nacionaliste e këtyre shteteve dhe fëmijët ndoshta nuk janë rritur aq shumë me gjuhën ruse, por ata e konsideronin veten një, i kemi qenë miq që në fëmijëri dhe madje bënim dhe bëjnë shumë. Për sa i përket nga ana njerëzore, është një situatë vërtet konfuze. Një situatë konfuze që në fakt pak kush mendoi e bën këtë analizë për të thënë nisi sulmin edhe agresionin ndaj Ukrainës që ka dhe një dhimbje të madhe të shërur pas kësaj lufte, që shpirisht misia historike edhe lidhja e fort që kanë patur mes njëri tjetrit, kjo e bën të ndihet si një luftë mes të tuve. Po, një luftë mes familjes. Zëm akoma më shumë. Mund ta krahasoje me një luftë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Lartë qoftë.
Dhe kjo është do vërtet, t'ishte e ngjashme. Do t'ishte vërtet e ngjashme. Si nga pikpamja kulturale dhe si nga pikpamja e gjuhës, që përsa i përket gjuhës ukrainase është pothuajse diku rreth 80-90% e përbashkët me rusishtën. Dhe normalisht dhe historia atyre, siç thash, edhe bashkëpunimi e çdo gjë tjetër, por pjesa më e dhimbshme ishte pjesa më e dhimbshme është për rusët. Normal që ukrainasit ndjen si të friksuar dhe të cënuar dhe të lënduar, janë vrar, kurse rusët janë vërtet konfuz dhe në dhimbje, sidomos moskovitët. Është bërë një analizë dje, rreth 60% e moskovitëve janë kundër luftës. 60%. 60%. Dhe, më shumë se gjysma. Kujtojmë që propaganda në Rusi është me informacione nga më të ndryshmet edhe konfuzet për sa i takon asaj se çfarë po ndodh në realitet. Do të thënë mediat atje japin gjithkohës informacion sikur është Ukraina që po lufton dhe jo Rusia, ajo që ka qenë shtypin e protestave ditët e para të luftës në Rusi, një numër i madh, sidomos të rinj që dinin nëpër rrugët e Moskës, do vetëm për të shprehur edhe fizikisht, edhe me zë të lartë, që janë kundër kësaj lufte. Gjëshim në Rusia. Në Rusinë sot me pa diskutim. Nga ana tjetër, mendon se pas luftës do tjetë një marrëdhënie që do vuaj shumë? Normalisht, do jetë një marrëdhënie që do vuaj shumë, jo vetëm prej luftës, por edhe prej viteve të fundit, prej situatës konfliktuale që është nxitur si nga palë të jashme, por sidomos çdo pozicionohesha në pikpamjen që është diçka e nxitur shumë edhe nga ana ruse. Mendojnë që kjo ka nisur në Krimes, por faktikisht ka nisur shumë më herët. Ka nisur diku rreth fillimit të viteve 2000, në 2004, le të themi, ku për herë të parë në historinë e Ukrainës në zgjedhje u zgjodh një president pro-europian, pro-BE, ishin gjithmonë KRA. Dhe KRA po them për të qenë diplomatik. Ishin mësuar që Ukrainën e kishin gjithmonë. Flasim për Zelenskin apo jo? Jo, në 2004 është zgjedhur Yushchenko, po. Që ishte pro-rus, në një ishte në zgjedhje në fushat kundër Viktor Yanukovych. Që ishte normalisht pro-rus. Yushchenko ishte pro-evropian. Pro-evropian. Aty nis, le të themi, një faqe e re e Ukrainës në një politik ndryshe ndërkombëtare që tregonte një farë dëshire për t'u antarësuar në BE. Dhe një sjellje ndryshe normalisht nga Rusia, e cila tani kishte pranë një shtet që mund t'i jepte akses BE-s në ato mendimet e tyre dhe në atë. I vinte në derë dhe janë këto problemet, le të themi, t'i quajmë fiksime. Që pse të na vinë në derë, edhe pse nuk është eksaktësisht e detyrueshme që dikush që të vjen në derë patjetër të trokasi. Po jo, patjetër, po edhe ta kesh rrobat të tjera. Po, trokesh. Përmendëm pak luftën në rrjetet sociale, ana tjetër e medaljes. Edhe nëse do të bënim një bilanc të asaj që mund të bëjmë, është se kuptojmë këtë luftën sociale, në rrjetet sociale, virtuale, me sa duket mund ta ketë fituar Zelenski, duke parë pëlqyeshmërinë dhe faktin se sa ndjekës në pak kohë ka arritur të mbetë që prej fillimit të luftës. Dua të bëj kontrollin që ne Arbi nuk e di nëse ti e di, po ne bëjmë një kontroll rutinë, edhe dua të kontrollojmë mirë në 2-3 ditë sa ka shkuar Zelenski me ndjekës. Dhe sot disa milion me siguri. Disa milion po sa ka shkuar në rregull, ja ku është. Ka vajtur 15.7 milion e kemi lënë diku te 14. pak. 15.7 nuk janë pak. Nuk besoj se keni president tjetër që sket. Mos haro që janë ulur edhe rusët se u mbyll Instagramin në Rusi, kështu që çfarë ka pasur. Sa do shkonte, e vërtetë. Imagjino. E vërtetë edhe kjo pjesë. Po ja shtuar gjithë kombet e tjera kanë përshtypje. Po e ka fituar Zelenski, është kjo përshtypje e saktë që mund të bëjmë në këtë pikë. Kjo është saktë për edhe për një arsye. Duam ne, Zelenski është një president i gjeneratës së re. Është një president më i dashur për si për rinin, po edhe për gjeneratën post Bashkim Sovjetik. Normalisht është një fytyrë e re, është diçka e freskët. Dhe duam ne erdhi një situatë që e bëri të dëgjuar dhe të famshëm në një farë mënyrë në gjithë botën. Por si mendon, a
ka një rrezik të fshehtë pas kësaj lufte, përveç të paktën asaj dëshire së Rusisë që me sa duket është për kryesisht vendet rusisht folse si fillim. Po, nëse shkojmë nga këtu drejt te armët bërthamore, më tej. Është shumë saktë. Si mendim, si rrjedh racionale është e saktë. Domethënë, ajo që po bën Rusia është që këtë piksynim që ka po e bën në një mënyrë, domethënë piksynimi i saj nuk është aneksimi i vendeve rusisht folse eksaktësisht, mm-hmm. por po e bën nëpërmjet vendeve rusisht folse fillimisht. Domethënë, mm-hmm. po të shikoni hartën e pushtimit, le ta quajmë me sulmit, mm-hmm. është kryesisht në jug dhe në lindje dhe në pjesën verilindore ku flitet kryesisht rusisht. Flasim për zona ku, siç ju thash më parë, janë rritur me përveç gjuhës së tyre, janë rritur me rusisht dhe kanë preferuar rusishtën edhe për arsye të zonës ku ndodhen. Mm-hmm. Normalisht është pak a shumë si të konsiderosh atë pjesën jugore të Shqipërisë ku shpesh flasin greqisht. Dhe e ka nisur aty për arsye sepse duke nisur nga aty, ke dhe më pak qëndres, ke dhe më pak dy luftim, le të them, ke dhe më pak është më kollaj për ta simuluar. Po, është më kollaj, shumë më kollaj. Dhe normalisht ky është plani i parë. Plani i dytë pastaj për sa pjesa e dytë për sa i përket rrezikut nuklear, le ta quajmë. Ne jemi në 2022-shin, bëhem plot 60 vjet si vjet që ka lindur një koncept, një doktrinë që quhet mutually assured destruction, shkatrim i dy anësor i siguruar, që është një koncept që me pak fjalë ka nulifikuar, e ka bërë nul rrezikun e armëve bërthamore, e përdorimit të tyre, pse mm-hmm. koncepti është që nëse një palë përdor një armë bërthamore, dikush do të kthej kundrapërgjigje dhe do shkatërrohen me njëra tjetrën. Mm-hmm. Ekzistenca e këtij mendimi i ndalon ato nga të përdorurit, po. Kështu që nuk mendoj që do arrij deri aty, mm-hmm. por ekziston gjithmonë një rrezik që të përhapet edhe në zona të tjera. Është mm-hmm. duke u konsideruar fakti që ky sulm mund të vazhdojë edhe deri në Moldavi. Mendoj pak. Mm-hmm. Ne Arbi kemi mbritur në fund të kësaj hapësire, duke të falendëruar pa diskutim edhe çështja e luftës mes Rusisë dhe Ukrainës, do të vazhdojë të preket mm-hmm. edhe në programin tonë dhe kemi çfarë diskutojmë, kështu që do mbetet edhe për një herë tjetër. Kërkojmë ndjesë për zhvendosjen bashkë me pyetjet, duhet të kishim dhënë edhe krem SPF. Gjithë ai dielli të dha shumë nur. Patjetër. Gjithë të mirë. Faleminderit për ftesën.